Kush është? Fshinja jote acarusa është. Hajde. Po bljo buri dhe u një laptop, puno si gjithë njërzia. Këtë vjetërsirë, e para punës më ka duruar nëna kur u diplomova. E s'ka nevoj dhe as një laptop, sepse kjo punon për mrekullit. Po, e mbaj më dhe që ta ka dhe. Nisa, qështë si. Hej, a do vish nesër në mdojmë i të shërbese e kështipjes? Ti e di që unë nuk besojme në ato gjëra. Ajde më Daniel tani, ne jemi rritur bashkë, kemi qënë fëmi. E mbaj më shumë mirë që ke besuar. Kam qenë fëmija, tani jam i rridhur. Ama, po të vishti dhe të shikosh ato gjëra që kam parë në punën time, do ta kuptosh që nuk ka perëndim. Ai kancer e ëngrit gjallë në nënën time, ti e di këtë pjesë. Ajo shkoi dhe besoi. Shiko, Daniel, nuk e di pse perëndia e mori gjyshen tënde, por di të them shumë mirë se ai ka qëndruar pranë saj deri në frymën e fundit. Unë kam qenë aty dhe e kam parë kur kujdesesha për të, kur ti nuk ishe. Ti nuk e di se si lutoj ajo për ty që të ktheshe shëndoshe mirë nga udhëtimet e punës. Shiko, më fali kjera. Ti mundet që ndroje me të më shumë se që mundo. Ato drejq fatura është duhet paguar, kështu nuk kisha asitje tjetër. Nuk ka problem. Jam prap Mikeo, tëse nuk e nga të shkosh gjithësi. Do të më premtoshe, do të amendoshe dhe njëherë këtu punën e shërbesës, a? Nuk e di. Ata më kanë ngarkuar mua shumë. Më kanë dhënë gazetë për Krishtlindje. Tani këto momente jam në... në të blokimin e shkrimtarit. A ku da dimë si qëtë? Mos u shqetëso. Do të lutem për ty. Ja ku erdhëm sërish këtu. Po ruaj mbi të, ashtu siç na punosit e drita. I gjallë djalë. E ka marrë aq shumë malli për të. Sa që ka haruar, të të shohë ty që ke qenë gjithmonë pranë ti. Këtë drejtë. Ndoshta ka ardhë momenti që ai ta kuptoj. Daniel! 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 Co jdeš? Co, Daniel? Kush jde? Syre, bro! Unë quhem Gabriel. Shkurt më thrasin Gabi. Jam ëngjëlli jotë mbrojtës. Ëngjëlli mbrojtës? Ti asë nuk gjallë me një ëngjëll. E së nësë ti ëngjëll. Ku ke manteli dhe krahë? Manteli? Shumica e njerëzve
i të merojnë krahët, që këshu i ka mbuluar, kurse Martelli nuk është shumë i përshtatshëm, no? Pastaj ti duhet ta kuptosh që shumica e njerëzve nuk e pranojnë ekzistencën tonë. Ti që i shmendur shovë, unë do thras policinë dhe ata do të qojnë dy të pesa. Provoj, po nuk do të funksionojë. Jo, kjo nuk është shumë ndërë. Të thashe nuk do të funksionojë. Po ullu të luta. Ndërkohë diskutojnë edhe përse kam ardhur. Në basë edhe linja regulohet më vonë, no? Jo, kjo s'po ndodhë në vërtet. Kjo s'po ndodhë në vërtet. Rrezik nuk kam prerë ushqimin siç duhet. Kjo është thjesht një pjellë imagjinatës sime. Po këtë mund ta imagjinoj. Ja, zëm se e vërtet. Cila është arsyeja që e ardhur? Kam ardhur të them që Perëndia është i vërtet. Dhe të do shumë. A i të kam bajtur me siguri, në shumë raste. Ashtu, ha? Më do shumë. Pa të pëse nuk e ruajte. Pa tjetër që e kam bajtë sigur, Daniel. Por kishte ardhur koha që ajo të largohi. A i të kam bajtur sigur ty dhe në shumë raste të tjera. Ashtu, ha? E kur këshu? Hajde dhe të tregoj. Kap e dorën, Dino. Kap, kap. Oh! E mba në mëndë këtë? Me siguri jo. Ti kështë shkuar në kosh për të raportuar me ekipin tënë. Në lidhje me stupit e borës i kështjera në poshtë. Trego mirësin tënde të mrekullueshme, ti që me të djathën tënde i shpëton ka kundërshtarët e tyre ata që gjenë strejë prandeje. Më ruaj si bebe në syrë, më mbulon në njën e krave të tu. Faleminderit, Jelira, për psalmin që më të zove. Është një nga pjesët e mija të preferuara. Po thot, dhe Perëndia i mori në mbrojtje. Sa premtim i bukur. Vërtet, Perëndia i mbron me krahët e tij. Po unë kam mendjen te Danieli. Në fakt, në natyrë, ai do të kthehej sot. Ndoshta ka kohë që është nisur. Edhe dëgjova që do të kishte shumë grica dhe mjegull. Djali, kone djalit, të lutën e për të lutën. Ishte vonë. Ju mbaruat punë vonë atë na. Dhe nuk qëndrove me ekipin tënë në hotel. Por do edhe këtheshe të qëndrove pra një gjyshës të ndër. Po, e mbaj mend. Isha shumë kohë që isha larguar, dhe doa të shkoja të takoja nënë. Gjysha kishte të drejtë. Grisat ishin rënë. Dhe ti nuk e kthesën në rrugës derisa ishte shumë vonë. Po. Unë përpuqem të manovroja timonin, por makina ran kanal. Fatmirësisht, aty pranë u gjen një makinë në cila më ndihmoi. Kjo e quaj goxha fat. Jo. Ishte Perëndia. Ta di sa punë më ke hapur atë natë, ëh? Kemi akoma për të parë. Hajde. Oh!
Po më rallë e këshallin. Po, një haqë në shtok i ma plevitia, t'u bëjnë i kaka, ose kanë më dhejë. Andreta, hajde shpejt se Danieli ka rëshkitur në një pëllë këtë ngrirë. Një policë të në kapur pa e është bërqurë. Wow, të të rupët një për gjerë. Ta djeti se sa në pikë të ujnë nga thotit, madje atërë në bajmën që ngriva komplet. Qithashtu më patizën dhe pneumonia, dhe nuk vajta do të shkollë për gati një muaj. Edhe sot e kësaj dite nuk om di se shpa më daloj që të gjyë përshme. E po atë punë e bërave? Në fakt unë jam më gjyë në mbrojtës. Vërtet me ndonë se ishte rastësi? Apo... Nuk e di. E di unë. Ajde, kemi akoma për të parë. Ue, kjo që nga fantastike! Zot, faleminderit. Faleminderit që e shpëtove këtë fëmijë. Faleminderit, Zot, si mund të shpëtoj asaj përplasjeje. Është një mrekulli, Zot. Si mund e që më morë e vajzën time dhe dhëndrin. O, Zot, unë e di që ti ke një plan për këtë fëmi. Unë e di, dua që ti të ma drejtosh në gjithë jetën. Ata erdhën të kunë, Zot, për të biseduar me doktorin, sepse a i kështë e thënë që kanceri im po largohej. Zot, të lutem, ma largo kancerin, dersa djali të bëhet vurë. Qfar? Ajo kishte kancer që atëre? Se nuk më kishte treguar më përpara. Unë e dija që prindet e mi kishin vdekur nga një aksident rrugor, por nuk e dija arsyen sepse. Ajo nuk donte që ti ta dija që kishte kancer. Ajo nuk donte që ti të shqetësonëshe se mëse unë bisi edhe ato. Ajo kupton se si u përgjigjet Perëndia lutjeve tani? Gabi, të lutem më çon në shtëpi. Të lutem më çon në shtëpi. Trego mirësin të tëndet mrekullueshme, ti që me djathën tënde i shpëdhon nga kundërshtarët e tyre ata që gjenë strem pranë teje. Më ruaj si bebe në syrit, më mbulon në hien në krave të tu. Kjo ishte një nga preferuarët e tua në. A i të gjoj lutje të tua, dhe në ruaj të tyre së bashku. A o zotë janë, të lutë më falë. Sa i verbër pas kam qënë unë. Unë besoj të këti, o Zot, unë besoj se ti linde, ti vdi që dhe unë gjallë për sëri, për mëkatet tona, o Zot. Gëzuar dhe linje në Jezus Krisht. O su me gjithë këshinje? Ilira! A unë me shërbesën? A unë me Krishtinje? Me me shpira o shokën, që ka ndohë i pri? Nuk e vërda besuar këta. Por, unë takova një gjendë të tim brojtës. Ato i qonin Gabi. Ne dhe fluturuam, a ishte si një avion supersonik. Shkuam në të shkuar, ku ti me nënën, ishte duke u lutur për mua në momentin që nuk kisha dhe. Gabi, a i është një gjendë të tim brojtës i gjerë. A i më tregoj që Perëndia është i vërtet. Dhe se unë e ma pasë shumë gabim. Të lutem të falësh një. Ti ke qenë që të monë një të shumë një.
Mi qëra fjale da... I... Janë akoma kështinë? Po, akoma kështinë dhe është. Në fakt, unë pradherë da këtë më gjithë që të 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 thërish për shërbesin e kështinë, si që të kanë të gjendarë. Plus, Sara ka të vërët se ka të shumë për qanë. Po, hajde se kam gjithë të gjëmë shumë për tërë. Ja, dhe zërë kështinë. Dhe zërë Sure.